Vëlla o i madhu jep detyra të ndryshme banorëve për të qenë sa më aktiv dhe për të kënaqur publikun. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Aktiviteti tyre i mbrëmshëm ishte të zhvilloni një spektakl, ku se cili banor du të marrë një çmim. Pas spektaklit, Egzona si moderatore i ndau çmimet, ku Donaldi u zgjedh si më i pa dëshiruari në këtë spektakl. Reagimi i tij ishte se nuk mendon të as vet ai ndryshe. Kujtojmë se aktori vishaj së fundi kishte një debat të ashpër me gazetaren Angel Shkira, pas shfëtimi zinxhir ku ai nuk e shfëtoi DJ Dax, të cilin e quan të vëlla, por zgjodhi banorin e ri dritonin. Dhe si duket kjo gjë e bën që edhe të zgjidhet si banori më i pa dëshiruar.